Këshilli i komunës së Gostivarit Njerëzëri ka votuar buxhetin e komunës së Gostivarit për vitin 2023. Si i propozuesi ti, kryetari Arben Taravali bëri një prezantim para këshilltarëve dhe tha se ai do të peshon mbi 1 miliard e 250 milion denar. Kërkoi për krajnë unanime të gjithë këshilltarëve siç edhe ndodhi. Gjithsej buxheti për këtë vit është i planifikuar të jetë 1 miliard e 257.300 milion, që është për 1.08% më shumë se sa buxheti i vitit 2022. Sa për informatet, edhe pse këtu nuk është vendi, realizimi i buxhetit të vitit 2022 është 96.5%. Cilat janë të dalat e planifikuara nga buxheti konsoliduar i komunës së Gostivarit për vitin 2023? Gjithsejt është në vlerë prej 1 miliard e 257.300 milion, e balansuar me të hyrat publike. Të njëjta janë të radhitura në bazë të qëllimeve të bazuara si pas grupeve të klasifikuara ekonomike. Rrogat dhe kontributet dhe kompenzimet janë 834.773.000, ose 66.40%. Madhra dhe shërbimi janë 259.530.000, ose 20.6%. Subvencione dhe transferime janë 25.900.000, ose 2.04%. Shpenzimet kapitali janë 127.496.000, ose 10.1%. Unë kisha deshë të veqoj këtu që është për bugjetin e kryetarit të komunës. Gjithë një i bëj krahasimet në vitin për kryetarin e komunës, sa ndajnë vlere prej bugjetit. Në vitin 2017, bugjeti kryetarit të komunës ka qenë 15.150.000 denar, si vjet për 2023-in në realitet, për vitin e arshëm, për kryetarin e komunës janë planifikuar 8.230.000, ose 6.920.000 denar më pak se sa vitin 2017. Pre këtyre 8.230.000 që janë planifikuar për 2023-in për kryetarin, pre atyre 10% ose 823.000 denar shkojnë për përkraje sociale. Imer Mehmeti nga Departamenti për Buxhet dhe Kontroll pranë Komunës së Gostivarit, duke folur në detaje për buxhetin e vitit të ardhshëm, theksoi se dotacionet përbëjnë pjesën më të madhe, apo 60%. Para këshilltarëve Mehmeti prezantoi dhe disa nga projektet më kapitale që parashet buxheti i vitit 2023. Shpenzimet e planifikuara nga buxheti i konsoliduar vazhdojmë të më thonë me kategorinë JD0, ndërtimi dhe rikonstruimi rrugëve dhe rrugicave lokale. 57.576.800 denar në kategorinë JDA, ndërtimi i trotuarit nga qendra deri te Vitaminaga, 1.200.000 denar. Në kategorinë JDB, asfaltimi i rrugës në fshatin Çajle, 2.500.000 denar. Në kategorinë JDF, ndërtimi i rrugëve në vendbanimin Korab-Zdunj, 1.400.000 denar. Në kategorinë JDG, ndërtimi i rrugëve me bekaton në rrugën Boge-Belanovski, 1.000.000 denar. Në kategorinë JDI, ndërtimi i rrugës në vendbanimin Pitarnica, 2.000.000 denar. Në kategorinë JD, ndërtimi i rrugëve në vendbanimin Grudajca, 850.000 denar. Në kategorinë JD0, ndërtimi i rrugës Pavle Avranovski, që lidh me rrugën 1A, 1.000.000 denar. Në kategorinë JDP, ndërtimi i rrugëve me bekaton në fshatin Simnic, 2.100.000 denar. Në kategorinë JDT, ndërtimi i rrugës në fshatin Zdunje, 1.000.000. Në kategorinë JG0, ndërtimi sistemeve për furnizim me ujë, 12.000.000 denar. Në kategorinë JI, ndërtimi sistemeve për largimin dhe pastrimin e ujrave të zeza, 18.000.000 denar. Në kategorinë JM0, parqet dhe gjelbërimit, gjithsesi në bëhet fjalë për domethënë për shpenzimet kapitale, 4.000.000 denar. Dhe manifestimet kulturore për vitin 2023 në kategorinë K40 përfshin 1.000.000 denar. Pas këtij prezantimi vijuan reagimet e këshilltarëve. Stanis Shamatevski nga LSDM propozoi disa pika të cilat siç ai tha, pret të pranohen. Izrabotka në projekt za izgradba në street ball igralište, koje që se dostavi do Agencijata za mladi i sport.
Të përpunohet projekt për ndërtim të terenit sportiv i cili pastaj do të dorëzohet te Agjencia për Rini dhe Sport dhe besoj se nga atje do të pranohet. Të përpunohet po ashtu projekt për ndërtim të një kopshti për fëmijë, konkretisht projekt për të ashtuar qerdhen aktuale pranvera në lagjen Tullana dhe të dorëzohet deri te Ministria për Punë dhe Politikë Sociale dhe do të përkrahet nga Ministria. Të vendoset shërbimi shilter në kuadër të ndërmarrjes publike, parkingjet publike dhe gjelbrimi, prej ku do të hapej lim për qytetarët që kanë shqetësim nga qente ndacak, vendosja në funksion e stacionarve ekzistues dhe zgjerimin e tyre, rikonstruimi e rrugëve në lagjen Tullana 1 dhe 2 dhe fazenaria 1 dhe 2, rikonstruim dhe regulim hortikulturorit të gjithë shtegut për ecje për gjatë lumit Vardan nga të dy anët, rikonstruimi terenit sportiv për fëmijet në Maleardi dhe vendosja e lojrave të reja për fëmijet në atlagje, rikonstruimi terenit sportiv mes banesave kolektive të rruga Kej Vardar, rikonstruimi salës sportive të shkolla filore Goce Delçev, parashikimi më shumë vend parkimeve në pjesën qendrore të qytetit dhe ndërtimi një garaje në kate për parkim, rikonstruim dhe modernizimi tregut të qytetit, të vendosit ndryshim publik në rrugën 101 për sigurime të lartë në trafik dhe rikonstruimi e rrugës Boris Kidriç. Afri Maruçi nga BDI tha se grupi këshiltarëve të partisë së tij do ta votojnë buxhetin, por uroi që projektet e parapara të realizohen dhe mos ndodh, siç ai u shpreh, të dështohet sikurse viteve tjera. Këshilltari tjetër nga BDI, Lek Dalipi, i kërkoi kryetarit Taravari më shpesh të jetë në mesin e qytetarëve dhe të dëgjojë hallet e tyre. Shpresoj që ky vit administrata aktuale do ta realizojë të gjithë projektet dhe planet e parapara me buxhet dhe të harohet viti 2022 si një vit më i dobët me realizimin e planeve dhe projekteve të buxhetit. Një arsye tjetër, pse unë vetë do të përkraj këtë buxhet, edhe sikur grupi im mos e përkrahte, është edhe për t'ju kundërvon narrativi të kryetarit aktual, zotrit Taravarit, që BDI është një penges fren për realizimin e projekteve të administratës aktuale. Roli i engjullit të pafajshëm, i cili ndjeket demoni i madh i BDI-s, mund t'i ketë sjellë kryetarin ndonjë përkras, më tepër politik, ndonjë doktor ekstra, por qytetarët duan rezultate. Në një epërsitë madhe, ndoshta historike të votave, zotri Taravari fitoi këtë mandat dytë. Megjithatë ne fituam si në skafeje 3-in-1. Fituam kryetar, neurolog, kryetar partije tash, ndoshta edhe pjesëmarrës qeveri nesër. Po unë shpresoj, i ke edhe 3 vjet, besoj që duhet pak po kushtohesh më tepër në komunë i nderuar kryetar. Për shembull, në avazin e kryetarëve edhe në më parshëm, zotri Nevzat Bejta, Rufi Osmani, edhe kryetarin aktual nuk e shohim as pak në qytet. Unë jam shumë i pranishëm, çdo kafe, çajtore, ande kënde, kryetari nuk e hasi kërkundi. BDI sot demonstron që nuk është një penges në rrugën e realizimit të çfarë do projekti i cili është për të mirën e gjithë neve. Por ne gjithmonë do të metemi vigjilencë se si shpenzon parat e taksa paguesve tonë që cilët janë i ndëruar balbon edhe në këtë buxhet. Për shembull, ne si BDI ishim vigjilent kur u dhan 25.000 euro për klubin e basketbollit, 20.000 euro për klubin e futbollit, edhe pse ishin skuadra private. Ose për shembull, ishim vigjilent kur shoqatos Fantome Suvo Gora i u dha 5.000 euro për të shenjëzuar drujt normal, projekt akoma më fantomik. Nuk u pa sot e kësaj dite. Ose për shembull kur u dhan 5.000 euro për një këngë të cilën akoma se kemi dëgjuar. Unë nuk dua më tepër t'ju marr kohën, sepse kemi shumë pika. Administratës aktuale i dëshiroj sukses, ne do t'ju përkrahim, mbështesim në këtë rrugtim për të realizuar mbi gjitha projektet të cilat janë në dobi të gjithë neve. Në përgjigjen e tij, kryetari Taravari tha se po të bësh sot krahasime me atë që është bërë nga e kaluara, situata flet ndryshe. Tha se ky vit ka qenë më i vështirë jo vetëm për Gostivarin, por për të gjithë botën si pasojë e luftës në Ukrainë. Megjithëse vurinë dukje se buxheti këtij viti ka realizim mbi 96%. U shpreh që kur ai është kryetar komune, shpenzimet e kryetarit ndër vite janë ulur dukshëm. Faleminderit për konstruktivitetin. Ne realizimin e buxhetit për 2022-shin e kemi 96.5%. Realizim buxhetit në investimet kapitale kemi diku mbi 90%.
që është shumë në krahasim me qeverin ku është dikun di 20-30%. Domethënë çdo herë duhet bëjmë krahasim, prandaj para se të bëra krahasim sa e ka buxhetin kryetari i komunës sot se ai ka pas 2017. 85% më pak se sa kryetari i komunës që e ka udhëtet prej BDI-s. Lek e vërtet që jemi mundu të punojmë, e vërtet se kemi fitu si asnjëherë më parë në Gostivar, e vërtet se kemi realizu projekte, po edhe plot që si kemi realizu, fatkeqësisht, unë e kam thënë edhe publikisht se 2022 ka qenë viti më i rënd për Gostivarin, jo vetëm për Gostivarin, edhe për Maqedoninë, edhe për Europën, dhe është fakti pamohushëm që agresioni rus në Ukrajinë e bërit vete me rritjen e çmimeve të energjisë elektrike, me atë rritje të krejt çmimeve, dhe kjo na ka kushtu, dhe kjo na ka kufizu në investimet kapitale, po përsëri unë mendoj se për këtë vit kemi vë shumë më mirë në qëfë se i krasojnë vitet 2013-2017. Çdo vit, kur ka pas BDI-a për shembull edhe pushtet qendror edhe pushtet lokal, në çdo aspekt, me infrastruktur, me kanalizim, me ujësjellës, me shkolla, me qerdhe, me çdo gjë. Po, normalisht, këtu edhe ju keni ndihmu si këshilltar që na keni përkrah për gjitha projektet që i kemi ecë së bashku. Uroj që vitin e arshëm të realizojmë buxhetin më shumë se 96.5%, të arrim 99 ose 100%. Taravari shtoi se buxheti është përpiluar në bashkëpunim me qytetarët, OJQ-t, bashkëpunëtorët dhe ndërmarrjet publike. Ndërkohë, me buxhetin e vitit tjetër planifikohen investime në shkolla 8 milion denar, në mbrojtjen e ambientit 6 milion denar, mbrojtje sociale 800 mijë denar dhe 600 mijë denar të tjera për barazinë gjinore, kultura 1 milion denar, subvencione dhe transferta 3 milion e 500 mijë denar, si dhe për investime kapitale në infrastrukturë 120 milion denar dhe shumë projekte të tjera. Ndryshe, Këshilli ka votuar edhe plan programet e ndërmarrjeve publike për vitin arshëm, planet për kulturë, arsim, sport, barazinë gjinore, të cilat po ashtu kaluan me unanimitet votash, po planin të urbanizmit të cilën këshilltarët e BDI-s nuk e votuan. Me kërkesë të këshilltarëve nga LSDM dhe VMRO të PMNE, u sol vendim që gjatë festave të fund vitit të zgjatet për 2 orë puna e kafeterive dhe restoranteve.